Shpifje, dun me thanë, me i dhanë rrenës dhe të keqes knesin e fitores. E fitores mike, mi dike që ashtu veprut mire, që ashtu bat mire. Dëzia dhe shaketsis më rrinë dhejnë atë piksa, dikush që ashtu bat mire, edhe që prej mën ashtu bat mire në prej vullnetit e Zotit, shihet si i keq, shihet se e banë për interes, e nga hana tjetër shihet si vepër djallëzore. Nuk mund është kur me e që qështjen e të keqes deri në këtë pikë sa me e dëmtu me në të mire. Edhe nuk mund është me thonë kur për një person që ashtu vepër. Se mirësia ti vjen prej djallit, e shtyme prej ti. Asnjëherë nuk mund është me e menu një gjatë e tillë. Për është se djallit nuk vepron kur mirë, nuk ban mirë, nuk e ka lirin, nuk e ka dashnin, sepse nuk i beson as liris, as dashnis, as një qaj e tjetër. Prandaj, mos shpifim këtë.